Legjislacioni shqiptar ka ende nevoj për përmjërsime dhe hartimin e akteve të munguara me qedhim respektimin e të drejtave të shtetasve. Konkluzioni vjen nga Komiteti Shqiptar i Helsingit në kuadrë të nismës e koalicionit shqiptar kundër korupcionit. Si pas vëzhgimeve të këti komiteti, u deklarua se Prokuroria dhe gjukatat nuk mikqyrin e këzukutimin e vendime penale me burgim. Gjukata nuk përmbush deturimin ligjor për dërgimin e vendimit gjysor në të formës e prejrë në Prokurori brenda fatëve u kërkua përmjësimi kushteve për të dënurit, cilësia ushimit, kujdesi shëndetësor, ambientet. Të dënurit ushtrojnë shumë pak të drejte në ankimimit, trajtimi të miturëve ka mangësi të theksura dhe për dënurit në moshtë të mitur mungon institucioni edukativ, u tha në këtë të